dhe vetë, kom qef njëherë me fitu e vërteta, që ajo kun është uja, kom qef edhe unë njëherë, më kun një person që me dëshmu, a din si filma bre? Kur filma, kur... Lisi. Në filma, kur fiton... Jo, që aty ke paratonve që e tha, që ta shte në fund. A din filma kur fiton i miri që të knoqe shpirti të qysh, a din... Në këtë rast, është... Se shumë kontradiktore është. Veç mu... Që a thot jirë nuk do lozë, pëse po do lozë. Zidhë, ma zidhë, nuk... është kontradiktore me fjallë të vetë. Zamë. Ndollë. Ajo dhe ku e për të bërë lidhje të fa. Shtë nuk e kuptam. Po, pra ta... Okej, se për një men nuk... Mun është me pas dikën shumë të afërt edhe me një, këtë po zdonë me thonë, apë din, zdonë me thonë. Jo, pësë më zdonë me thonë, unë e kësha thonë në prasë. Po, po, ani, po, njerëzit, unë e për vete, po menaj që senet më të mirat jënë për një me, ose kësha një sheq diqka, përshka këse senet më të mirë jënë privat, edhe dënë me majtë për vete, okej. Dënë me majtë për vete, fajn. Samë, nëse anis shtu, s'ko për vete mu, je publikur. S'ko privat mu. Ose gjenje që s'ko Instagrama, rrita sociale kësi sene, dhe mu e privat. Unë që është të duhur. Dikon që s'ko Instagrama. Që ishën të diskutu sët. A tha t'ju? Jo, ishën të diskutu njëjt famshëm. Thashe dhe unë së përqe me marë njëjt famshëm. Mu dhe më kohën e sukseshëm. Me lajt fush në e biznismen kështu. Po, jo i famshëm. Ti është më pojnë sukses shumë në karierën e ti. Më pëlqenë. Po, underground. Po, pajtona. Arta. Zëmër Arta. Arta, zëmër Arta. Më pëlqenë një personar që është që është e ka njësë biznesin këtë vetë. Një e ke kështë puna klasave që i marë në kështë online. Jashtë, jashtë. Është i ka bu krejt me 21 vjet e ka kriju një kompanit ma dhe digital marketing e është super cool kështë se krejt i bëjmë për nërën e vetë edhe shokve të vetë që ju në konë me ta në fillim e që si në gjithë në video kështë të ju bu orat shtrejt edhe ata që shpreken se dhe e din që ka hek ka pëtën e faja këtë Shumë jo në video, kështë që t'japin knatësi, se diqysh started from the bottom, now we here. Shumë nice. Për shto pësëm, unë përshëm personash publik s'ke qa pas shefën, po asë të tashë. Edhe pëse... Po është komplikim. Kjo ndodhë spontanisht edhe nuk... Po... Ti rike, a kështë pas? Po s'kam qefë me pas. Ty diqka si ku mëra në fije, kom që më dyshje. Po. E kom një më dyshje. Si dyshën? Një më dyshje për diqka... Për diqka për ty. Nuk jo me sigur. Për... Nuk jo me sigur. Për... Kësë personin, nuk jo me sigur. Se jo me mes... Dy imazheve. A pëtën jo me mes dy imazhe. I'm like, pa Instagram and then... Me muzik. Pa Instagram and then me muzik. Edhe pa muziken, pa Instagram. Ja. Ashtu thonë budali që nga kuptu i gjithë tjetër për i gjithë tjetër, është të tjelë të fare. është përtajko. Ose, unë së pëti që e më ka thamë, ma po kuptarë. Budala li që e prasë. Lale, lale. Se putë, lale. Anyways. Gjithësësi, që të shëmë thënë? Që të shëmë thënë? Njerëzit të janë shumë falcë, dhe njerëzit që mund të kemi ma afur janë shumë falcë. Atë. Ka gjithë të thënë. Njerëzit që mendojnë me që kemi shumë afur, janë falcër. Ju që në gjihën e njënë me tjetërin. Janë falcër. Ju që në gjihën e njënë me tjetërin, krejtë ku. Si një? Ti i një krejtë këta, për shambull, i një shumë mirë. Po veç. Po krejtë, që ka janë qëto, ma mërmenja i një shumë mirë. Rozën, Romeon, Meritonin, përshamë, Elnisen e një, a një Elnisen kështu si personaj?
A, ok. Shoqja vetë një. Shoqja im, një nga shoqjet e mia më të mira një. Shoqja tona e ka. Shoqja. Po? E, që shme ndonë shoqja. Shoqja e me ka për mes një shokit. Të njësës. Po, s'është punat... Po, du me thoni në gje, shumicën. Që në duke hangër qeni. A i ke pa atë... Qfar vitjo është ajo?